Një numër i madh i qytetarëve nga Kosova kanë dalë për të mbështetur protestën kundër dënimit të grupit Kumanova. Protesta është organizuar nga plisat dhe aty po marrin pjesë edhe familjarët të dënuarve, politikan nga pozita e opozita. Protestuesit nga sheshi Zahir Pajaziti kanë shkuar para ambasadës së Maqedonisë në Dragodan. Protestuesit nga ambasada e Maqedonisë kanë arritur tek qeveria e Kosovës. Duhet veprohet edhe besoj që duhet shkojnë në gjykim, për shkak se këtu ka diçka shumë të rëndësishme, këtu ka diçka që ne nuk e dim. Edhe as pjestarët vetë aty që në shku me luftu nuk e dim se qka ka ndodhë. Një shku për ideal komtar me qëllimin që mi mbroj drejta të shqiptarëve dhe me bashkimin e trojeve shqiptarët shqipnisë etnike, për nuk ju ka dojle ashtot. Ata janë të rathu dhe tashtë janë dënu drastikisht. Pra konsideroni që babaj juaj dhe shokët e ti janë papajsh? Jam plotësisht e bindur dhe sigur që ata janë pafajshëm dhe janë shku për ideal kombëtar, jo për qëllime personale apo për fitime financiare, siç po thonë. Po kemi dalë për arsye duke parë padrejtësi të cilat po i bëhen vëllezërve dhe motrave tona në Maqedoni. Këto padrejtësi po bëhen vetëm për shqiptarë. Kurse për problemet që po hyjnë maqedonët, as që ka drejtësi. Për ta ka domethënë drejtësi të merfill, kurse shqiptarët po diskriminohen format më të dyta që i pëjbohen publik shqiptarë në Maqedoni. E keni dikën familjar në mesin e të dënuarve, apo... Po kemi shuk, e kemi meqë, e kemi dëshamijët, ta në lazën të në manë fund. Kemi obligim me protestue për të drejtat që për i shkelin në lëzërve dhe mëtrave të në Maqedoni. Ndërkaq, Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka pritur para objektit të qeveris 10 protestues të rastit Kumanova. Këta protestues janë kthyer nga marshi që kanë pasur deri te ambasada e Maqedonisë në lagjen Arbëria, pasi nuk është lejuar afrimi deri te objekti i kësaj ambasade nga policia e Kosovës. Haradina ju ka thënë protestuesve se institucionet e Kosovës do të reagojnë për rastin Kumanova. Po mirë, çdo pjesëtar i familjes me qenë, edhe unë po mendoj detanën, se mos po kupton gjallë më mirë çfarë veprime do të ndërmarrim. A mund të drejtu bashkë ndërtara kurja çka më bëva çish me shku më tutje. Edhe atëre dim pak a shumë çka po flasim, se ne servis ulëm edhe herë e vajtojmë çë gjendje, kjo gjendje nuk është e mirë, nuk e nevojë më vafon se e kuptoj. Përndryshe, gjykata penale e Shkupit dje ka dënuar me 746 vite burkë grupin e ashtu quajtur Kumanova, ku nga 29 persona sa ishin në këtë grup, 7 prej tyre ju është shqiptuar burgimi përjetshëm, 4 janë liruar nga akt akuza. Pjestarët e grupit Kumanova janë dënuar pasi që gjykata e ka dhënë verdiktin e saj që të njëtit janë përfshirë në luftimin e lagjes së trimave në Kumanov më 9 dhe 10 maj të vitit 2015, e që si pas kodit penal të Maqedonisë, janë ngarkuar me veprën penale organizim terrorist. Përfaqësues politik në Maqedoni po kërkojnë hetim ndërkombëtar për këtë çështje, përfshirë Kosovën dhe Shqipërinë.